Mirëmbrëma të gjithëve miq të kanalit të, shi emision të Personale dhe kam të ftuar një violoncelist me famë botërore. Ai është Vlorent Xhafaj. Mirëmbrëma Vlorent, mirë se erdhe. Mirëmbrëma, faleminderit. Mirë se erdhe në DigitAlb dhe mirë se erdhe në Personale. Kënaqësi për mua të kem në studio sonte. Në fakt, ke ardhur për një arsye. Ke ardhur pasi sapo është konkluduar me sukses një ndër festivalet më të mira të muzikës klasike, siç është Different Trains. Si shkoj pikë së pari, flasim pak edhe për brendin e këtij festivali, kaq të mirë të muzikës klasike. Po besoj, shkoj shumë mirë. Ideja jonë është çdo vit vim me disa muzikantë tjerë me një repertor të ri. Njerëz nga background, nga formim shumë i ndryshëm, midis tyre muzikantë shqiptarë që janë jashtë vendit, që bëjnë një karrierë jashtë vendit prej vitesh, dhe muzikantë të huaj nga shtete të ndryshme. Dhe mblidhemi, si fillim ishte një herë në vit në Tiranë, kësaj here do të mblidhemi 3 herë këtë vit. 3 herë. Kështu që përfundoi faza e parë e saj, pranvera. Kur do jetë? Tjetra do të jetë në maj. Në maj do të ketë 4 evente në Tiranë edhe në një vend mjaft të veçantë për mua, që është shtëpia muze e poetit Ndrej Mjeda në Kukël, është një fshat në zonën e Shkodrës. Do të mbahet dhe atje? Edhe atje, sepse shtëpia e tij është mjaft e veçantë, ka një kishë brenda në shtëpi dhe është një ambient mjaft i mirë për të bërë muzikë. Fantastike, ja dhe një kuriozitet që nuk e dinim. Po, është monument kulture mjaft i rëndësishëm. Ndërkohë shohim edhe pamje mbulin video her pas here. Po, kishë. Vlorent, a ka ndikuar sadopak situata politike në vend, razirat për të mbajtur këtë aktivitet, për ta organizuar, për ta dhënë, apo janë dy gjëra totalisht të ndryshme dhe nuk jo kanë ndikuar fare? E para, nuk besoj se do kishte ndikuar në asnjë lloj forme për ta ndaluar, edhe sepse arti është gjendur gjithmonë aty ku ka pasur momente ku vlonin më shumë njerëzit në vende të ndryshme, gjithmonë arti ka qenë shumë prezent dhe kjo është normale, kështu që është po aq e rëndësishme që dhe ne të ishim njësoj si vitet e tjera dhe këtë vit. Po një nga të veçantat është që koncerti i të hënës ka qenë në Universitetin e Tiranës, me hyrje të lirë për të gjithë, edhe për studentët. Pra jo më në Universitetin e Arteve apo në këto vendet ku frekuentohet shumë nga dashamirësit e muzikës klasike, po në Aula Magna, që është auditori i universitetit, në hyrje të qytetit studenti, pra një vend që bëhet për të parë një koncert të muzikës klasike, me solistët e operës Parisit, të cilët luaj dhe unë. Dhe kjo është mjaft e veçantë për këtë gjë, sepse frekuentohet nga një tjetër publik, nga ca të rinj që ndoshta kanë edhe paragjykime për muzikën klasike, po një pjesë e tyre jo, sepse janë të mirë informuar dhe mjaft të hapur për çdo lloj forme artistike, po dhe për një mbrëmje të veçantë apo diçka ndryshe në Tiranë. Ky target ka qenë edhe qëllimi, besoj, në vendin. Po, ky ishte qëllimi dhe për këtë gjë e bëm atje. Vlorent, si e ke rigjetur Tiranën, Shqipërinë këtë vit që ke ardhur? Ky është viti i 8 që bëhet Different Trains, po? Në fakt, këtu lëvizin shumë ngadalë gjërat, unë duket sikur e gjej gjithmonë njësoj. Njësoj. Kjo më sjell edhe mall, sepse ndërkohë që jeta jashtë besoj në çdo vend, po nuk e di, të paktën për mua është gjithmonë me një ritëm shumë të shpejt, edhe je duke bërë diçka dhe je gjithmonë duke menduar për gjën përpara. Ai sa ndonjëherë nuk e shijon deri në fund atë që po bën, ndërsa këtu është gjithmonë pak më ngadalë të koha, kjo ka dhe të bukurën e saj. Sigurisht. Për më tepër që ti, Vlorent, ke ardhur jo herët në Shqipëri. Era jote e parë ka qenë në vitin 2013. Ne diskutuam dhe pak më parë, më rikujtova dhe kultin, kemi qenë bashkë, edhe Jaku në fakt kemi luajtur në vitin 2012 për koncert për herë të parë në dhjetor, dhe pastaj janë marrë këto çmimet e muzikës që na hodhan ne për atë vit, në vitin 2013, sepse është gjithmonë për vitin përpara. Ishte hera e parë që ndodhesha në një skenë, madje unë isha vërtet jo i emocionuar ndaj çmimit, sepse edhe në karakter vet, po edhe ndoshta mosha e re, nuk e di, nuk jam shumë entuziast apo krenar për çmime, tituj apo çdo gjë e tillë. Por për shembull në atë mbrëmje mbaj mend që u dhanë çmimet dhe për aktorin më i mirë, ndërkohë që unë isha
muzikanti. Ishte Robert Ndërmika, natyrisht aty ndjeva emocion, sepse unë ndodha një sken me të në fushat ndryshme arti dhe thash, kjo ka Kjo ishte... Pas kam bërë një gjë të mirë. Aty e mora vesh, jo nga çmimi i dhënë më unë, po nga aktorët e tjerë në skenë. Mirë, mbetemi edhe pak më gjërë tek Different Rains. Viti 8, vit pas viti ju keni sjellë figura aty vetë edhe shqiptare në përbot, por edhe botërore, figura botërore. Po ndërkohë, ky aktivitet që mbahet këtu, Shqipëria i plotson kushtet për salla për muzikë klasike? Kjo është një nga pyetjet, natyrisht është spontane të thuash jo, edhe nuk besoj se ka një person që mund të thotë po. Sa do dashamirës tjetë ai në lidhje me sallat, që po thonë jo. Ka gjëra shumë të mira të organizosh një event në Shqipëri. E para është mikpritja e publikut, ngrohtësia e publikut, që të huajt e ndjejnë shumë, se mos muzikantët e huaj, po dhe muzikantët shqiptarë që kanë shumë vite jashtë, është gjithmonë e veçantë. Sa do e vogël tjetë skena, kur luan në vendin tënd dhe ketë sa njerëz që të njohin dhe që një çukurie i vogël është gjithmonë emocion më ndryshe. Në lidhje me sallat dhe këto, natyrisht unë jam gjithmonë optimist, gjithmonë pozitiv në mendimin për vazhdimsinë edhe për artistët, po në Tiranë është vërtet një moment shumë i vështirë në lidhje me vendet ku mund të bëhet diçka artistike. Tashmë nuk flitet më për salla koncerti me akustik të mirë, po flitet vetëm për salla. Ku ka një vend që mund të mbajë mbi 300 persona në mënyrë korrekte, në gjendje të pastër dhe me një skenë normale, pa folur për gjërat e tjera. Është vërtet për të ardhur keq. E di që do të ketë një moment më të mirë, sepse janë duke rikonstruktuar disa salla, edhe ajo si në çdo vend që ndërtohen këto salla sjell një fluks mjaft të madh frekuentimi nga publiku, siç ka ndodhur në shumë vende, mjafton që të bëj, megjithëse Parisi ka mbi 150 salla, për shembull, mjafton të bëj filharmonia para 2 vjetësh, edhe janë të gjitha vendet e zëna në çdo datë të vitit për çdo koncert në të, sepse është një gjë e re në qytet dhe çdo njeri prenoton një shfaqje atje. Çdo njeri që e viziton çdo vendas. E di që do ndodhë një njëjta gjë kur të mbaroj Teatri Operas, apo kur të ketë një gjë që do përfundojë në lidhje me një teatr tjetër. Por për momentin duhet menduar edhe për diçka për momentin, sepse është një brez artistësh që jetojnë këtu, po them për artistët që janë këtu, që ndoshta po u digjet një pjesë e karrierës për këtë arsye. Duhet ishte menduar për diçka për diçka të përshtatshme, por jo vetëm artistët. Hapësira dhe mundësi. Sidomos publiku. Publiku duhet të di se ku po shkon, se çfarë po sheh dhe të jetë në kushte që ta shijojë atë gjë. Nëse tavolina është e pisët, sado i mirë të jetë ushqimi, nuk e shijon. Kur shkon në salla në gjendje të mjeruar, sado bukur të bie në skenë, sado artist mirë të jenë, e kuptoj që publiku mund të jetë akoma i ndrydhur. Kjo është vërtet në fakt edhe shpesh fajsojmë publikun për faktin që nuk shkon të ndjeki një koncert muzikë klasike apo diçka tjetër të kësaj natyre, ndërkohë që kjo që thua ti është shumë e vërtet. Po paralelisht me këtë, le të flasim pak edhe për publikun. Ti Vlorent, si e ke gjetur publikun vit pas viti? Thej që Shqipëria nuk është se ka ndryshuar shumë. Po publiku shqiptar, a ka një lloj përqasje dhe afrimiteti më të madh vit pas viti me muzikën klasike në eventet që ti ke organizuar dhe ke realizuar në Shqipëri? Atë ka disa kategori publiku të muzikës klasike, është ajo kategoria ndjekësit e muzikës klasike që ndjekin shumë koncerte, një pjesë e tyre kanë studiuar Akademinë e Arteve dhe Liceun Artistik dhe janë ose jo profesionistë sot, por e njohin këtë zhanër dhe shkojnë, i ndjekin koncertet, pjesën më të madhe të tyre. Madje edhe duke mos vënë re kush interpreton, sepse janë dashamirës të zhanërit. Pastaj është një target tjetër, që ai është thelbi për ne, për cilën ne duhet të bëjmë këtë punë, është një publik që është kurioz për të parë shfaqje ndryshe, do të thënë ai mund të shkojë në teatr ose në cirk ose të dalë një mbrëmje, forma ndryshme, apo të kalimit disa orëve të këndshme. Edhe ky publik me anën e internetit sot e gjërat e tjera është shumë në dijeni se sa një publik para ca kohësh për veprat e ndryshme muzikore, se tashmë çdo gjë është
në internet, mund të dëgjohet çdo vepër muzikore. Dhe kjo është diferenca e madhe midis muzikës akustike të luajtur live, direkt, edhe muzikës regjistruar. Në muzikë klasike mund të gjesh çdo gjë në internet. Diferencën e bën eksperjenca live, duke qenë se është akustike, është vërtet një diferencë shumë e madhe. Në këtë zhanër artistik, që është muzika klasike, diferenca e të luajturit live është shumë më e madhe. Muzika klasike nuk është diçka që mund ta dëgjosh në makinë, që mund ta dëgjosh në sfond në një lokal. Se shpesh në fakt paragjykohet, thuhet shpesh muzika klasike është sfond. Jo, po është diçka që do edhe vëmendje. E di që absolutisht nuk mund të jetë. Edhe nuk mund të jetë në një lokal, edhe unë po ta dëgjoj në sfond, po them, ndrohe kur në një radio, sepse ose do përqendrim, ose nuk është për në plan të dytë. Po jashtë kufive, po poshtë Shqipërisë, si është impakti mendimi për muzikën klasike? Tani vendet sidomos në Europë, sepse duhet ditur që muzika klasike është art europian. Do thënë, është marrë në këto 30-40 vitet e fundit në kontinentet e tjera. Ka një traditë shumë të madhe shekullore që kur ka lindur. Kështu që ka një njohje mjaft të madhe të veprave. Kjo sjell gjëra me shumë avantazh, po edhe një dizavantazh të vogël. Nëse shkon luan një vepër të Brahms në Vjenë apo në Paris, çdo njeri në publik e njeh atë vepër. Çdo notë. Dhe ata po presin vetëm çfarë impresioni jep ti. Thonë, e luajti mirë, por kam dëgjuar dhe para 3 muajsh këtë instrumentist që e luajti kështu, sepse ata e njohin këto vepra absolutisht përmendesh. Avantazhi këtu është që nuk i njohin, e duke mos i njohur, impresioni që kanë dhe interpretimit është i plot. Pra nuk janë me paragjykim, dhe është impresioni emocional ashtu si që vjen nga vepra, ashtu si që serviret për herë të parë. Qartë. Mirë, do të ndjekim një video në këto momente. Po. Jo rastësisht e kemi zgjedhur. Radiohead. Me cello? Unë e di që Radiohead janë edhe idhujt e tu, dhe në fakt doja të të ngacmoja pak për këtë pjesën e lidhjes të dy zhanreve, një muzikë rock e luajtur në këtë mënyrë klasike. Cila është kjo lidhja e muzikës rock me muzikën klasike? Një pjesë e mirë e grupeve vërtet mira në histori, ku më pjesë e Radiohead, kanë studiuar vërtet muzikë. Kanë studiuar në Akademi të Arteve, kanë studiuar harmoninë. Madje Radiohead bashkë me Bjork janë dy këngëtarja dhe grupi që jepen dhe në konservatoret e muzikës sot. Domethënë, ka student që në Royal Academy Londër bëjnë muzikë klasike, por midis kompozitorëve klasik mësojnë edhe muzikën e tyre. Sepse është shumë e pasur nga ana harmonike. Kjo është harmonia është pak pjesa e thellë e muzikës, ajo më pak e dukshme, apo ajo që të bën më sensibël. Edhe kanë ditur të riformojnë veten në forma të ndryshme në shumë vite, duke i rezistuar gjithmonë kohës. Ajo që shumë e veçantë të tyre është që është një nga grupet që asnjë nga këngët e tyre nuk ka arritur të jetë këngë e para në asnjë hit parade në asnjë moment. Madje as në 10 parat, por janë grupi që ka shitur më shumë këto 30 vitet e fundit. Dhe janë të një konstant të jashtëzakonshëm në kohë. Po nuk janë që ka shitur këtë muaj kaq më tepër. Ata admiruesit e tyre janë shumë më konstant në kohë. Kjo ka dhe shumë lidhje dhe me muzikën klasike në këtë sens. Pastaj me rockun është më i lidhur në përgjithësi, sepse sipas mendimit tim, një këngë ka një format, që duhet të jetë refreni edhe diçka që lëviz midis tyre dhe përsëri që rikthehet refreni. Duhet të jetë e gjatë midis 3 dhe 4 minuta dhe jo më tepër, edhe çdo gjë është kaq standarde. Në muzikën klasike, ashtu si vetëm muzika rock e ka bërë këtë në këto vitet e 30-40 vitet e fundit, përmbajtja është shumë ndryshe. Pra një pjesë
një këngë e Pink Floyd apo e Dire Straits shkon 9 minuta, 12 minuta, sa t'i shkoj atyre. Edhe nuk është konform me këtë refren ritornello edhe që kthehen mbrapa. Është shumë e lishme edhe shumë e zhvilluar. Kështu që nuk është për t'u shitur thjesht, por prap funksionon mjaft mirë. Edhe fansat e kësaj muzike janë shumë konstant në vite. Qofse sot bëjnë koncert Pink Floyd apo Radiohead është plot me fansa që janë 50 vjeçar, 60 vjeçar, 40 vjeçar, 30 vjeçar, 20 vjeçar, është në çdo grup mosh. Në çdo grup mosh. Mirë, do të flasim edhe për një tjetër program muzikor, ndoshta nga më të famshmit, që është El Sistema të Venezuelës. Ai ka një histori shumë interesante me disa fëmijë apo jo, që ti do na e tregosh. Po, ka filluar para disa viteve ky program. Në fakt, Venezuela është vendi i parë që e ka bërë këtë gjë. Në vitet 90, në fund viteve 90, ka pas, si që dihet shumë mirë dhe nga seriale televizive, nga filmat, ka qenë një nga vendet me shumë vështirësi, edhe sot nga ana politike është një vend përpara grushtit shtetit, domethënë shumë miq të mi venezuelanë nuk mund të kthehen në Venezuela, kanë 2-3 vjet që nuk mund të shkojnë as të takojnë prindrit. Edhe çfarë bën, morën një artist i madh, dirigjenti Abado, bashkë me një artist venezuelian, formuan një grup me muzikantë shumë mirë europian dhe morën instrumentist në favela. Ata bëjnë një interpretim këtu të jashtëzakonshëm të kjo vepër. Morën fëmijët që ishin ose të lënë, kjo është simfonia 10 Shostakovich. Edhe është shumë interesante sepse ky është interpretimi më i mirë i kësaj vepre. Vepër e një kompozitori sovjetik, domethënë orkestra ruse mund ta luajë më mirë dhe është një orkestër të rinj venezuelane që ka absolutisht interpretimin më të mirë. Se si mund të lidhet Venezuela me Moskën e viteve 60? E çuditshme. Morën shumë të rinj dhe thjesht i dhanë një instrument. I ushqyen, i dhanë një shtëpi, i strehuan në qendra të veçanta dhe jepnin orë mësimi ditë për ditë. Rezultati në disa vite ishte që ca dolën shumë të mirë, sepse po flasim për 10 mijëra të rinj, jo për 100. Duke qenë se ka gati 20 vjet që bëhet si projekt, sot 1/4 e muzikantëve në orkestra më të mëdha nga Venezuela, sepse duke pasur një fluks kaq të madh muzikantësh, edhe i drejtën këta nuk ishin asnjë mënyrë tjetër për të dalë nga varfëria, apo një pjesë e tyre jetim, një pjesë e tyre të lënë që mund të merreshin vetëm me trafikim apo me diçka të tillë. Ky ishte programi që u mundsoi disa prej tyre për të dalë nga kjo gjë dhe të bërit muzikë që thonë një gjë më e bukur. Po edhe rezultati i programit arritën të bëhen profesionistë, bëjnë turne në gjithë botën dhe luajnë në një nivel që është absolutisht të moshës tyre. Ky program u mora pjesë për herë të parë vitin e kaluar dhe po instalohet edhe në Kolumbi, në qytetin e Medellin, që prapë është qytet me famë jashtëzakonisht të keqe për historinë e trafikantëve në vitet 90 dhe favelat janë pafund, janë qytete shumë të mëdha me shumë banor. Qytetet e Amerikës Latine janë qyteti i vogël është me 1 milion, me 2 milion banor. Edhe po bëjnë një program me anëtarë të Filharmonisë së Vjenës që shkojnë atje, bëjnë programin Mozart, madje violisti që luajtëm këtë vit në festival para 3 ditësh është dhe ai në këtë program. E shkojmë një herë në vit në shtator. Edhe luajmë koncert me ta, edhe besoj se edhe për ta do krijohet e njëjta gjë, po kjo do një 10 vjet sa të arrijnë nivelin e përgjithshëm të gjithë, por që për ta është një çlirim shumë i madh sepse është akoma një vend me pasoja. Vlorent, a mund bëhet një program i tillë edhe në Shqipëri? Kjo do ishte shumë interesante. Shqipëria nuk është në atë vështirësi që janë këto vende dhe në atë popullsi, por do ishte një gjë fantastike, vetëm se kjo do njerëz me vizion, kjo do njerëz që tani të mendojnë larg, edhe jo thjesht të realizojnë një projekt të dukshëm. Ky nuk është projekt i dukshëm në kohë të shkurtër. Ne bëjmë shumë shpesh gjëra që të kenë dukje. E atyre fansave të rockut apo muzikës klasike që ti përmendë pak më parë që janë projekte shumë të shtrirë në kohë. Nëse do bëhet, do ishte interesante të shkojë vërtet në zona
ku ka nevojë të shkollohen fëmijët edhe të marrin një edukim tjetër, nuk është e thënë të bëhen profesionist. Muzika ndihmon për çdo njeri. Nuk është e thënë të merresh me një instrument dhe ta bësh profesion. Nëse ke studiuar apo ke mësuar një instrument i vogël, je më i qetë me tjetrin, e dëgjon kur ai flet, je pak më ndryshe. Mbetemi tashmë tek ty Vlorent, që në fillimin që e ke zgjedhur violoncelën. Po. E zgjodhe vetë, të shtyu dikush nga familja, si ka qenë historia që nga fillimi? Po, ka qenë familja ime, sepse si çdo muzikant filluam në klasë të parë, fillore. Kështu që isha shumë i vogël, isha 6 vjeç, edhe është familja ime. Gjyshim që donte të shkoja në shkollë muzike, ishte drejtori ishte regjisor në teatrin e Vlorës, për mbi 30 vjet. Edhe i pëlqente ky instrument, ishte dëgjuar shpesh. Pastaj edhe mësuesi që kisha, unë kam lindur në Vlorë, kështu që ishte dhe shkolla e muzikës së Vlorës, quhet Nine Frashëri. Edhe mësuesi i violonçelit aty kur bëra këtë testimin që bëjmë për veshin e muzikës, ai donte që të bëja violonçele dhe jo dy instrumentat kryesorë që janë pianoja dhe violina. Çfarë ka më të veçantë apo të ndryshe violonçeli nga violina apo nga instrumentet tjera? Ka disa të veçanta. Ka timbrin, që është i pari, që dallon çdo instrument. Timbri i këtij instrumenti është shumë i ngrohtë, shumë i thellë, sepse është instrument më i madh se të tjerët. Dhe është në kordat vokale të zërit njerëzor. Domethënë, nuk shkon më lart apo më poshtë se ky diskutim që ne kemi. Edhe kjo bën që të jetë më i afërt, më i ndjeshëm me veshin tonë, siç jemi mësuar të dëgjojmë. Për shembull, violina, flauti, klarineta kanë tesiturë shumë të lartë. Pianoja ka të gjitha notat e spektrit që ne dëgjojmë, mund të shkojë shumë poshtë, shumë lart. Violonçeli është një nga këto instrumente që e ka të limituar spektrin, por në ato oktava që janë mjaft të ndjeshme për ne. Është afërt me zërin e mezzo-sopranos në zërat lirik, ose sopranot janë më të njohurat, ashtu si violina është më e njohur, por sopranot e kanë impostimin e zërit shumë lart në kordat vokale. Mezzo-sopranoja ka zërin njerëzor të një gruaje, edhe ajo e bën gjithmonë timbrin më të ndjeshëm. Madje preferoj gjithmonë baritonët dhe mezzo-sopranot nga sopranot dhe tenorët që janë të impostuar pak më lart, por besoj kjo është e lidhur me instrumentin. Me instrumentin, po. Po edhe në kitarë, që kitara bas. Ndërkohë, ja, shohim dhe një foto këtu. Kjo ka dhe një të veçantë tjetër si instrument, është, më të luhet vetëm i ulur, duke qenë i ulur dhe jo në këmbë, dhe duke qenë e tillë ka një kontakt me disa pjesë të trupit të njeriut, me gjunjt, me pjesën e kraharorit, me këtë pjesën e supit, edhe duke qenë se është i madh dhe vibron shumë, ke vibracione gjithkohës në trupin tënd, kështu që ke edhe një impakt fizik shumë të rëndësishëm kur e luan. Të gjitha nuancat që bën të vogla, të mëdha, forte, piano, të gjitha këto i ndjen edhe fizikisht përveç se nga ana auditive. Mirë, Vlorent, folëm për faktin se si ke zgjedhur dhe kush ka shtyrë për violonçelën, për veçoritë, veçantitë e saj. Ndalemi pak edhe tek fakti kur je larguar. Në çfarë moshe ke qenë kur je larguar nga Shqipëria? Si ishte jetesa në Paris? Sa e vështirë, sa e bukur? Unë jam larguar në moshën 16 vjeç, 16 për 17, se u larguar atë muaj. Mbas vitit 2 në lice artistik, mbas një konkursi këtu edhe një recitali, profesori im i violonçelit i tha prindërve të mi duhet patjetër të ikim. Nuk kam më çfarë të mësoj këtu. Prindërit e mi ishin shumë të shqetësuar, po duhet gjetur një mënyrë që unë të ikja. Edhe kështu regjistrimin në videokaseta, si kanë qenë atëherë, sepse nuk ishte shumë vështirë të marr viza dhe për të bërë konkurs atje. Kështu që me videokasetë u bë regjistrimi i recitalit, u dërguar në një shkollë muzike në Paris. Edhe kështu erdhi ajo konfirmimi që unë isha i pranuar edhe mund të filloja shkollën atje. Kështu që i ka si fillim ishte besoj shumë i vështirë, po unë nuk e ndjeva shumë, se në atë moshë
Tani, po të më pyesësh tani do e ribëje, do thosha jo. Po në atë mosh ke qef të Aventura, të eksperimentosh. Eksperimentosh, të jetosh vetëm një gjë e parë, 16 vjeç vetëm. Edhe një gjë që unë nuk e njeh, po aty artistët janë nga çdo vend, kështu që merreshin vesh në çdo lloj gjuhë, kishte hispanik, kishte italian, kishte amerikan, aziatik. Edhe të gjithë gjeni mbi unë e përbashkët një lloj mënyre. Do të thënë, mbaj mend që gati nuk rria fare në shtëpi, normalisht shkoja vetëm për të shijuar, sepse ose studioja gjithë ditën kur ishte hapur shkolla, kur mbyllej shkolla, natyrisht dilja edhe përfitoja nga jeta në Paris, edhe nga miq që njihja muzikant. Edhe kështu shkojmë për disa vite, pastaj u regjistrova për të marrë pjesë për të hyrë në konservatorin superior, që është konservatori më i njohur i Francës. Gjithmonë me pasiguri se unë nuk kam shumë besim te vetja ime, nuk kam pasur gjithmonë kështu besim shumë të madh që do arri. Kështu që punova shumë për atë konkurs, edhe hyrën në atë konservator të mjaft të zgjedhur të Francës. Në fillim, nga që hyra i pari, gjithë pedagogët e mi kishin shumë shpresa të mëdha te unë, donin të bëja gjithë konkurset ndërkombëtare. Siç formohen këta persona, po unë s'kam qenë asnjëherë tipi konkurse, siç thoshte Bela Bartok, kompozitori i famshëm. Konkurset apo garat janë vetëm për kuajt, nuk janë për njerëzit. Kështu që nuk kam qenë asnjëherë, i refuzoja gjithmonë, nuk shkoja në moment të fundit, edhe më interesonte vetëm të studioja, të luaja në skenë, por nuk më interesonin këto garat, konkurset. Garimet edhe ambienti garimeve mjaft që nuk ka të bëj fare me muzikën në fakt, në asnjë sens. Po, nëse flasim për skena, cila ka qenë skena më le të themi më e njohur, më e famshme, që të ka lënë impresionet më të mira, më të bukura që ke luajtur? Gjithmonë impresionet më të bukura të skenave janë ato kur je më i ri, që janë impaktet e para, ato të bëjnë njerëzve shumë përshtypje, sepse shenjë salla plot dhe impakti i parë të ngel mendje. Kështu që është për shembull është Royal Albert Hall në Londër që bëhen BBC Proms, po bëhen po në BBC Proms. Luajnë gjithë orkestrat e më të mëdha të botës një herë në vit. Ky festival ka 150 vjet. Është një ndër sallat më Është një nga sallat më të mëdha, është 6000 ca vende, për një sallë të mbyllur është diçka. Me sa di unë është shumë vështirë për të qenë në atë sallë, qoftë edhe për muzikantët më të mëdhenj në botë. Po, aty ka performuar Adele? Po, kam performuar shumë artistë të mëdhenj, po janë gjithmonë artistët më si e ndjerë në atë skenë? Është thjesht diçka absolutisht gjigande, është i pa imagjinueshme se sa veta mund të ketë në një vend të mbyllur. Ka më shumë veta në një stadium, po stadiumi është vend i hapur dhe nuk e ke atë impresionin, një vend të mbyllur. Plus është një sallë mjaft e vjetër, mjaft e bukur, elizabetiane, kështu që është gjitha me një luks të asaj kohe shumë të madh, po aty publiku është shumë njohës, sepse ka shumë vite që ndjek atë festival, edhe çdo orkestër që shkon është e përgatitur maksimum edhe është thjesht enjoy, është thjesht performancë pa vrarë mendjen për të tjera. Aty arrin kur je shumë i realizuar në këtë pjesë. Po në një skenë frikshme, ka patur? Universiteti i Arteve në Tiranë. E kështë shumë gati përgjigjen, no? Jo, nuk isha gati, po ajo më erdhi e para. Pse? Për shkak të kushteve, besoj. Po, për shkak të kushteve, sepse ajo ka qenë më e tmerrshme. Sepse nuk ka ndriçim fare, je si në vitet 50 në Gulag. Edhe publiku është një gjysmë errësirë dhe ai nuk merr vesh mirë se kush është skenë dhe ti nuk merr vesh mirë kush është aty. Për disa arsye. Sepse mbrapa skenës mund të gjesh çfarë do lloj mjeti të kuzhinës apo të shtëpisë. Ka vetëm në Rusi, në vendet e thella ka salla të tilla. Jo në qytetet e mëdha, po kur ndodh ndonjëherë në një turne i madh edhe duhet të çojnë edhe në një vend ndonjë nga Siberia, kështu edhe atje ndodh që po me në rregull, poçi është vetëm poç edhe nuk ka. Atje e pret. Është nuk e di. Mbase brenda pritshmërive, por
Po, në temperatura minus 30 gradë, po. Pak e dhimbshme. Të ne është e dhimbshme, po. Është shumë e dhimbshme. Mirë. E marrim dhimbjen me sportivitetet dhe lexojmë 3 foto, Vlorent, që ti ke përzgjedhur sonde për personalen. Unë njërën e pash, këtë e pash në fillim. Tjerat nuk i kam para akoma. Këtu je ti i vogël. Unë jam unë, po. Më thej që e kishe shumë vështirë për ta gjetur këtë foto pasi i ke komplet rekvizitat dhe gjërat e tua në... I kam jashtë, i kam në Francina, po këtë e kisha në shtëpi, e kam në muar këtu, të dhoma ime, kështu që ishte thjesht e gjeja. Në çfarë moshe je këtu? Duhet jem 4 vjeç. Duhet jetë në pushime në Llogara, atë ku shkonin për ishëm Vlorë me vllajin tim, po, vllai 1 vjet më i madh. Eni, që them unë, po, Etjen. Po. Modele tipike të flokëve, të fëmijëve. Besoj ti e dallon kush jam unë. Sigurisht, ja, ky voçkli. E dallova më njëherë. Ai si çamarok, ja. Shkojmë me foton e dytë, ja, morëm një kujtim nga fëmijëria. Po. Këtu me gjyshen time, kjo duhet jetë foto para ndoshta 10 vjetëve. Është person shumë i veçantë për mua dhe për gjithë që e njohin. Duhet të doj shumë. Thjesht personi më i dashur që unë njoh, jo vetëm mua, po të gjithë. Është personi më i afërt me të gjithë. Ka përkëdhelur më shumë ty apo vllajin, gjyshja? Besoj të dy. Na mbante të dy kur ishim të vegjël. Na mbante në shtëpi, domethënë rinim të ajo. Dhe kështu që edhe jemi rritur me të. Kështu që të dy. Gjithmonë gjyshet duhen, shumë janë shumë të mira. Shohim edhe foton e tretë. Këtu jam me prindrit e mi, është interesante kjo foto se ka ishte rinj këtu. Këtu jam në ditën e diplomimit tim, besoj në Francë, kanë erdhën për herë të parë të më shikojnë atje dhe në ditën e diplomimit. Do të thënë, diplomimi në muzikë është një koncert i plot. Kështu që është një koncert, 1 orë e ca dhe është... Kush e disa të lumtur kanë qenë atë ditë për ty? Shumë të lumtur. Edhe nuk ma i mend shumë mirë, se ka mbi 10 vjet, po ishte një ditë shumë e veçantë dhe kam qenë një nga 3 muzikantët e këtij instrumenti që ka studiuar në Konservatorin Superior të Parisit për këtë ndihem krenar. Ndihemi lumtur. Mirë, shumë bukur ato 3 momentet, pasi pam edhe zbuluan pak edhe një pjesë të jetës tënde private, të familjes, gjyshet, vllajt, fëmijërisë, kështu që falenderoj. Por rendës kemi mbaruar bashkë, pasi do të bëjmë edhe një lojë, Vlorent. Loja do të jetë sigurisht brenda profesionit tënd, nuk të ngacmoj jashtë profesionit. Faleminderit Denisa. Këtu janë disa emra, personazhesh shqiptar duke nisur, nuk di, mund të jenë që nga lashtësia dhe deri ditë të sotme. Nuk të garantoj, nuk di, por aman ajo që dua. Nga ty është që ta krahasosh emrin që do të jetë këtu në Google me një autor të muzikës klasike. Me kë mund të ngjasoj për njërin ose tjetrën arsye? Gjova një. Coli Dromeno. Coli Dromeno? Po. Nuk mund mos e njoh Coli Dromeno në njerëzit, është piktor jashtëzakonshëm shqiptar. Një nga të paktët që njoh piktor shqiptar, po të gjithë e njohin. Ai është shumë i veçantë për mua, gjithmonë mendim personal, se është një fushë tjetër, mua më pëlqen shumë piktura. Shumë i gjallë, shumë i ndjeshëm, sidomos në ngjyrat dhe natyrisht janë portretet që janë gjëja më veçantë e tij, po ka një, si themi, një thellësi edhe një ngrohtësi gati të ftohtë në ngjyrat e tij. Me kë mund ta krahasoje këtë ftohtësinë dhe ngrohtësinë? Mund ta krahasoj, sidomos nga ngjyrat dhe nga ekspresiviteti me një autor anglez që ai nuk ka bërë fare portrete, kundër të Coli Dromenos, po që është e njëjta thellësi, është Turner, është në ngjyra edhe në fantazi, është një nga autorët që të impresionon më tepër kur je përpara pikturave të tij. Edhe sepse nuk ka fare lidhje me kohën e tij. Njësoj si Coli Dromeno, është totalisht jashtë çfarë ndodhte, nuk mund ta vësh në një periudhë kohore. Edhe është jashtëzakonisht i veçantë. Me Turner. Shkojmë me emrin e dytë. Tefta Tashko Koço.
jo si timbër zëri, por si personazh, si personalitet, si karizmi i personazhit, si njeri influent në fushën e saj në të gjitha sferat shoqërore, mund të krahasohet me Kalasin si këngëtare, sepse në të njëjtën mënyrë diti të influencoj vetëm në pak vite absolutisht çdo fushë të shoqërisë edhe të njerëzve në Shqipëri. Me një art që është fare i njohur në Shqipëri edhe shikoj në mënyrë pak të dyshim. Ajo ka ngelur një histori si këngëtare shqiptare. Po, në vërtet. Po, Roza Anagnosti. Mund ta krahasoj me një autore të shquar në muzikë që që muzikantja, një nga dy muzikantët e para të njohura në muzikën klasike. Duhet ditur që deri në shekullin e 19 në fillim as interpretueset gra nuk mund të luajnë në skenë, sepse megjithëse mund të ishin shumë të mira, nuk lejohej. As aq më tepër nuk mund të shkruanin muzikë. Nuk ka pasur vetëm burra. Edhe ka pas dy pionere në këtë sens, pionere në sensin që qenë ato që vunë bazat e kësaj fushë, që janë Klara Schumann dhe Fanny Mendelssohn. Sidomos Fanny Mendelssohn mendoj në rastin e saj, se është një personazh shumë i ndjeshëm, ka shkruar shumë muzikë, nuk u publikua gjatë gjithë jetës saj, vetëm në vitin e fundit të jetës saj u publikuan në publikun e gjerë veprat e saj, edhe filloi të luajë në gjithë botën në vitet 1839. Është e motra e kompozitorit madh Felix Mendelssohn. Edhe ishte një familje jashtëzakonisht e talentuar, aq sa ishte gati e pamundur ta ndaloje Fanny Mendelssohn, kaq e talentuar ishte në muzikë. Edhe që e para që mundi të publikoj diçka, edhe nga ajo pastaj sot kemi po aq artiste të tjera. Shpresoj, Shumë krahasim i bukur me Roza Anagnostin. Shkojmë një tjetër aktor me të cilin ti edhe e hape emisionin Personale teksa folëm për çmimet kult, Robert Ndrenika. Po nuk e di, tani nuk e di. I madhi Robert. Personazh vërtet shumë i veçantë, sepse di vërtet i personifikoj gjithë rolet e tij. Do thënë çdo njeri nga ne e parapëlqen në një rol që është i ndryshëm nga ai që i pëlqen tjetrit. Edhe vetëm në dialekt sa jashtëzakonshëm është, sepse ai arrin të flasë që nuk e dallon. Madje unë as sot nuk e di nga aq i mirë si në dialektin Gjirokastrit, Shkodran apo Tiranës apo. Duke parë këto aspekte të tij, me kë mund ta krahasoje? Të krahasoja me Maurice Ravel, kompozitorin francez. Është një autor shumë i veçantë, nga publiku shumë i gjerë njihet për boleron, që është vepra më e luajtur në historinë e muzikës, edhe akoma pasardhësit e tij sot janë pasuria e tretë në Francë, vetëm nga të ardhurat drejtat e autorit. Aq shumë është e luajtur, edhe sa herë që luhet apo jepet në radio përfitojnë pasardhësit e tij. Sikurse dhe aktori Robert Ndrenika ka lënë disa filma që brez pas brezi do është një autor jashtëzakonshëm, sepse vërtet është një nga të vetmit autor që çdo vepër e tij luhet sot. Edhe ishte një modestie të jashtëzakonshme, jetonte në një shtëpi private në fshat vetëm gjithë jetën. Si një artist i vërtet. Shkojmë me një tjetër emër. Na kanë mbetur edhe dy, përveç këtij që do lexojmë, që është Ismail Kadare. Ismail Kadare shkruar në librat e tij disa herë citon vepra muzikore apo autor muzikor, sepse ka referenca shumë të forta dhe natyrisht njohje të repertorit. Stili i tij letrar mua më ngjan më shumë si stil letrar, më ngjan i afërt me stilin e Kafkës si autor. Kështu që do isha i prirur të thosha Bartok, autorin hungares, por mendoj mënyra e tij e shkrimit është shumë e ngjashme me Shostakovich në atë sens.
Mendoj se ai, duke qenë se ka studiuar në Bashkimin Sovjetik dhe në Moskë, në atë kohë Shostakovich ishte personazhi më i njohur, artisti më i njohur në Bashkimin Sovjetik. Edhe ishte një autor që ishte gjallë, por që regjimi atje shikonte shumë me sy të keq, por që vetëm atij nuk ishin çfarë t'i bënin, sepse ishte autor kaq i madh edhe i njohur, sa që të gjithë rreth rrotull tij autorët e tjerë shumë të mirë u dënuan apo në forma të tjera në kohën e Stalinit dhe më vonë. Kurse Shostakovich mbijetonte nuk merre vesh sepse ka bërë gjëra të jashtëzakonshme me guxim në atë kohë. Ashtu siç ka bërë në ca shkrime kadare, po mendoj se ai është influencuar shumë nga shkrimi i Shostakovich, edhe nga mënyra shumë e seko, direkt, e thatë e të shkruarit e një gjëje shumë konkrete. Pa metafora direkte. Po. Tjetrën? Enkeldemi. Ndoshta një lloj muzikës serialiste amerikane, mund të ishte John Cage. Më shumë John Cage, sepse është muzikë shumë komplekse, po dhe shumë e thjesht në sensin që është një nga këta autorë që thotë, mos më merr seriozisht, unë po flas shumë, më dëgjoj, po nuk jam serioz. Edhe bën muzikën më serioze, të mundshme. Edhe shumë shpesh sallat e muzikës ku luhet muzika e tij, siç ka ideur ai që në vitet 40, nuk kanë qenë njerëzit e ulur në stola apo në sallë, por ishin gjysmë të shtrirë në ca kanape, edhe në këtë lloj mënyre ndiqnin koncertet muzikore me ca arte vizuale. Një pjesë e tyre flinin gjumë, një pjesë e tyre iknin, vepra vazhdon 4 orë non-stop. Nuk e di se si ai arrinte të shkruante 4 orë muzikë, sepse njerëzit e tjerë kjo gjë 15 vjet kishte një thjeshtësi shumë madhe. Është dhe autori i veprës 4 presje 33, është një vepër që quhet 4 presje 33. Edhe janë 4 instrumentistë që dalin në skenë, qëndrojnë pa luajtur, pa bërë asnjë gjë për 4 minuta 33 sekonda dhe ikin. Kjo është një vepër muzikore që quhet 4:33. Që mund ta kishte shkruar Enkeldemi. Pikërisht. Çfarë krahasimi për Enkelën? Imtësisht i sakt. Personale për ta mbyllur me krahasimet. Personale midis natyrisht autor, duke qenë se ajo është jashtëzakonisht përveç se shumë i madh është aktore jashtëzakonshme në skenë, e kjo ka shumë rëndësi në opera, sepse duhet të luash rol në opera, duhet të dish një tekst të tërë, duhet të aktrosh në çdo lloj situate. Edhe operat e rëndësishme quhen Otello apo Traviata që vjen nga vepra e Dumas, janë të autorëve të mëdhenj. Kështu që duhet një aktrim shumë i madh, ajo në këtë shumë e zonja. Po autori i saj, nga sensibiliteti i saj, mendoj autori më i afërt është gjithsesi Puccini, sepse sensibiliteti i Puccinit është unik në gjithë historinë e muzikës. Dhe ai arrin të kapë ca akorda që vetëm me ata autor mund të shohësh gjithë sallën duke qarë edhe se merr vesh sepse. Dhe vetë Puccini ka qenë person shumë i thjeshtë edhe ai një aristokrat, ka jetuar jetën e tij shumë të qetë në Riva del Garda, me lullën e tij, edhe donte çdo gjë të rregulluar mirë, të cilësisë më të mirë, edhe duhanin, edhe kapelen, edhe shumë i sjellshëm me të gjithë, dhe asnjë gjë të bënte të mendonte që ky njeri mund të shkruajë muzikën më të ndjeshme. Mirë, me këto dy emra, të dy të mëdhej dhe fal Zotit njëra shqiptare, siç ishte Puccini dhe Personale, i vjen fundi edhe minutave, pa çka se do doja që të zgjatej më shumë intervista. Vlorent, pasi përpos që unë ndjeva shumë e kënaqur dhe e nderuar që ishe pranë meje dhe erdhe bashkë me modestin e një artisti të vërtet. Faleminderit. Cilën unë e vlerësoj vërtet. Edhe unë ndjeva shumë komode dhe shumë. Kështu falenderoj shumë. Shumë mirë në këtë diskutim. Faleminderit. Ju përshëndesim momentalisht me Vlorentin, i cili do të largohet nga Personale, por do të vazhdojmë së bashku pasi në pjesën e dytë do të vijë një fotografe.